Kjo përmendore e Skënderbeut që do të shtojë këtu edhe Tuzin në listën e qyteteve që e kanë një përmendore të Skënderbeut, ashtu sikurse u teksuan fakt nga disa prej folësve, Tuzi apo shqiptarët e Malit të Zi e meritonin që ta kishin një përmendore dhe një boost të Skënderbeut të heroj tonë kombëtar, dhe ku ka më mirë që ta kishin këtë në një ditë të veçantë si kjo e sotme, pra 112 vjetori. Ardit, më tregu pak, si është të festosh ditën e pavarësisë, ditën e flamurit, në trojet që nuk janë pjesë e Shqipërisë geografike, por që kanë qenë trojet për cilat është derdhur gjaku dhe kanë luftuar, dhe kanë qenë trojet në cilat në vitin 1912, Shqipëria ka qenë, pra si është festosh jashtë territorit të Shqipërisë aktuale? Nuk ka shumë diferenca, mjafton shojmë ta fëmi, të cilët valvishin flamurin kombëtar me krenari, kështu që si shqiptarët në Tuzë, si shqiptarët në Shqipëri, në Greqi, në Gjermani, Kosovë, Serbia, apo kudo që ndodhen në gjithë botën, ndjesit dhe krenarin për flamurin kombëtar dhe të qenë u shqiptarë i kanë të një e ta, dhe unë shofë ta fëmi, që prej dika minuta që të kemi ardhur këtu, që me krenari e valvishin flamurin edhe tre gojnë që janë krenarë që janë shqiptarë. Po, është pak e vështirë në fakt për shkak të fushëve teknike që të mund të merrim ndonjë pronuncim prej tyre, edhe pse nga komunikimi apo bisedat që unë kam pasur janë treguar shumë entuziazëm dhe të lumtur dhe të gëzuar për këtë ditë të veçantë që ashtu sikur se e theksova, përveç 112 vjetorit pavarësisë, Tuzë është momenti dyfisht krenarie pasi inaugurojnë edhe bustin e Skënderbeut që do të jetë i vendosur në fakt në qendër të bashkisë së Tuzit në Malin e Zi. Arritur, shumë faleminderit për atmosferën që kanë sollë nga Tuzi, padyshim do kemi sërish lidhje të tjera. Do të jemi bashkë sërish për të thjellë pak atmosferën dhe gjithçka tjetër. Faleminderit shumë edhe turoj edhe ty gëzuar festën dhe gjithë shqiptarëve në Malzi, gëzuar ditën e flamurit. Ndërkohë, nga